Mirë, jemi rikthyer për t'ju dhënë një super ofertë për një produkt të cilin se keni parë asnjëherë. Është një produkt me thënë të drejtën i cili ju vjen shumë në ndihmë. Unë e di shumë mirë që ju të gjithë doni të gatuani shishëm, të gatuani shpejt, të gatuani edhe mirë edhe ekonomikisht. Ju vjen një ndihmë, një produkt që BCTV sjell sot në studion time për herë të parë. Super Dori, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Albani, jam vërtet sot tepër e lumtur dhe entuziaste sepse do të prezantoj dhe kam nderin e kënaqësinë të prezantoj për ju Clever Chef, shefin e zgjuar. E kemi quajtur shef dhe e ka fituar këtë emër sepse si çdo shef që përgatit receta nga më të ndryshmet dhe nuk përsërit asnjëherë dy receta sepse çdo ditë ka risi, edhe kjo pajisje. Pra Clever Chef do t'ju ndihmojë në përgatitjen e një shumëllojshmërie recetash, të cilat do t'ju ndihmojnë të gatuani në mënyrë ekonomike dhe për të shpejt, po ç'është e rëndësishme të gatuani shishëm dhe shëndetshëm për familjen tuaj. Nuk kam nevojë të kemi aftësi të mëdha gatimi, sepse në paketim vjen dhe një libër i cili ju ndihmon me të gjithë ingredientët që duhen për receta nga më të ndryshmet. Çfarë dëshironi të gatuani sot? Dëshironi të bëni oriz, dëshironi të përgatisni pasta, spageti, bukë, ëmbël sira, dëshironi të përgatisni në brëndësi mish, peshk, ëmbëlsira nga më të ndryshmet, dëshironi të gatuani shpejt apo ngadalë. Clever Chef ka 17 funksione të ndryshme dhe qindra dhe mira receta që mund të përgatisi për ju. E them për ju sepse gjithçka përgatitet këtu, mjafton të vendosni brenda ingredientët, të shtypni vetëm një buton dhe është pajisja më inteligjente që keni parë ndonjëherë. Gatuan avull, gatuan makarona, gatuan orizin për ju, pula nga më të ndryshmet, zog të vegjël, pse jo dhe pak mish rose i cili dëshiron të zbutet në fillim e pastaj të piqet fort. Përgatit për ju peshkun, përgatit për ju ëmbëlsira dhe vëmendja e gjitha të kunë, çfarë përgatit tjetër, përgatit bukë, fare thjesht, mjafton të vendosim në brëndësi brumin, një buton dhe largohuni. Është me autofike, është me një ndezje tepër të lehtë, tepër e sigurt, sepse ju lajmëron nëse nuk e keni mbyllur në mënyrën e dur, duke eliminuar çdo lloj rreziku. Pse kote quajmë Clever Chef ne këtë? Absolutisht Clever Chef, që përkthehet praktikisht pra shefi i zgjuar, është shumë i zgjuar sepse të gjitha këto produkte mund t'i gatuani me një buton. Më lehtë se kaq, nuk keni parë, s'keni për të parë kurrë ndonjëherë. Do ta hapim butonin, do shikojmë çfarë kanë brëndësi, por përpara kësaj Alban unë dua të them dhe një tjetër risi për cilën jam shumë e lumtur. Clever Chef mund ta përfitoni në dy mënyra në këto momente, duke për pagesën e plot në dorë të korrierit kur produkti vjen në shtëpinë tuaj dhe e fitoni me një super ulje nëse telefononi tani në numrin që ndodhet në pjesën e poshtme, ose mundësia e dytë për të qenë më pranë jush e për t'ju ndihmuar që kjo pajisje mos të mungojë në asnjë sofër shqiptare, ne ju ofrojmë edhe mundësinë e pagesës me këste. Clever Chef mund ta paguani me 3 këste të ndryshme, vetëm 6600 lek në muaj për 3 muaj dhe vjen në shtëpinë tuaj. Ky produkt vjen brenda 24 orëve kudo që ju ndodheni dhe për aplikimin për ta marrë me këste është fare e thjeshtë. Telefononi në numrin që ndodhet në pjesën e poshtme, mjafton të keni një mjet identifikimi dhe të gjithë procedurën tjetër patjetër e bëjnë menaxherët e shitjeve që ju presin tani në këto momente në numrin e telefonit që ndodhet në pjesën e poshtme. Tani do të hapim të shikojmë çka në brëndësi. Kjo është pajisje Albane, e kemi në tre ngjyra të ndryshme. Në ngjyrën e kuqe unë do afrohem tek e kuqja se e dashuroj, është një e kuqe shege i themi ne kësaj, është kaq e bukur dhe moderne. Vjen në ngjyrën e kuqe, në ngjyrën e zezë apo në versionin gri. E zgjidhni ju se si e dëshironi në ngjyrën tuaj të preferuar. Unë e kam zgjedhur timen. Shikoni se sa i thjesht është. Shikoni pse i quajmë multikukerin më të zgjuar që ndodhet sot në treg. Mjafton një buton që shtypet në këtë pjesë dhe ja tek hapet. Wow. Ka që e thjesht, Alban. Pra nuk do të kemi më nevojë të rrotullojmë kapakun, ta fiksojmë mirë, të sigurojmë që është mbyllur mirë. Gjithçka e bën ky multikuker i zgjuar. Siç mund ta shikoni në pjesën e sipërme është silikoni 100% i sigurt i vendosur, i cili siguron që të gjithë avujt që janë në brendësi të ruhen në mënyrën më të mrekullueshme të mundshme, duke zbutur ushqimin tuaj dhe duke ju ndihmuar për të gatuar në mënyrë tepër të shëndetshme. Silikoni është i vendosur tepër i sigurt, duke eliminuar rrezikun e spostimit të tij. Kalojmë në pjesën e me se çfarë kemi. Do të gjeni brenda në paketim enën me gropza, e cila ju ndihmon për gatimin e avull. Po si do të thoni ju? Shikoni se sa thjesht. Mjafton që brëndësinë ta mbushim me ujë, do ta tregojmë edhe enën e brendshme se çfarë ka. Vendosim ujë në pjesën e brendshme, vendosim kapakun në pjesën e sipërme, vendosim perimet këtu apo edhe midhjet apo edhe karkaleca me pak uthull dhe hudhër dhe shikoni çfarë mrekullie. Pjesa e brendshme ku un tani kam pajisjet që do të ketë në brendësi, mbushet me ujë, vendosim kapakun sipër, vendosim çfarë unë ju ripërmenda dhe i gjithë avulli që do të prodhohet nga zjerja e ujit do të zbusi çfarë ju keni vendosur në pjesën e sipërme. Pra ky është kapaku që do ta gjeni brenda në paketim. Vazhdojmë, të shikojmë ç'kemi. Ha, ç'kemi një? Kemi enën matse. Po. Okay.
Patjetër, ti je zoti i shtëpisë, më oriento. Po, ashtu sepse dua që të duket sa më bukur ditë e mundur, po. Patjetër, kemi enën e cila na ndihmon përmatjen e ingredientëve të ndryshëm, brenda në paketim ju do të gjeni edhe librin, të cilin un po i tregoj për ju. Ky libër ka qindra receta të ndryshme për ushqime të kripura, për mëngjese të shpejta, për dreka, për tava, për gatim në avull, për pjekje, për skuqje, për supa apo edhe për zierje. Të gjitha janë me masën e përcaktuar të ingredienteve që recetat bëhen per të lëpjur gishtat, apo jo? Nuk diskutohet. Dhe për këtë na ndihmon dhe kjo enë, pra përmatje, librin që do ta gjeni patjetër në paketim, të shikojmë që kemi tjetër. Kemi lugën e cila është e sigurt dhe ju ndihmon për përzierje, nuk e përcjell temperaturën dhe nëpërmjet kësaj luge ju mund të gatuani, mund të përzieni gjithçka që keni vendosur brenda. Dhe vim tek ushqyesi. Ky është ushqyesi që do të gjeni brenda në paketim, i cili ju ndihmon. Kjo kord vendoset kudo që ju dëshironi, në prizën tuaj më të afërt. Pra, jam shumë e sigurt që anvisat sa po kuptuan që nuk kam nevojë të përdorim tenxhere apo dhe sobë, sepse kjo pajisje mjafton të vendoset në prizë dhe ja tek është soba juaj tani më moderne se kur, përgatit pjata dhe receta nga më të ndryshmet. Vazhdojmë. Kemi manualin i cili do të vi edhe në gjuhën shqipe dhe e përkthyer patjetër dhe me garancinë përkatëse. Dhe tani vim tek pjesa më kryesore, që është ena ku do të vendosen të gjitha ushqimet. Kjo është ena e qeramikës. Është produkt mbretëror alban dhe e di pse po e them, jo vetëm se ka këtë enën e qeramikës që për herë të parë ka këto dy dorëza që na lehtësojnë atë momentin e kapjes së enës së brendshme me dorashka. Nuk kam nevojë sepse ena le të jetë nxehtë sa të doj, ne kapim këto dy dorëza që qëndrojnë të ftohta totalisht dhe e ngrem duke eliminuar incidentet e ndryshme. E vendosim fare thjesht dhe unë ju thash që është produkt mbretëror. Tani Alban, kemi dëgjuar së fundmi shumë shpesh të shprehen që thuan që fëmijët po dalin shumë të zgjuar, të dhënë pas teknologjisë, janë kaq të përparuar në krahasim me ne të tjerët dhe edhe ky është fëmia e një lideri të prodhimit të multikukërave. Është fëmia dhe vjen nga familja Pro King. Ju kujtohet, jam shumë e sigurt, besoj do ta shikojmë Pro King edhe në prezantimet e tjera të BCTV sepse e kemi sjell klasikun multi kukër për ju, por sot po prezantojmë fëmijën, le të themi, të kësaj familje mbretërore, i cili vjen më inteligjent se kur, më i sigurt se kur. Ju lajmëron për çdo procedurë, saj sinjaleve që ka. Është me sensor alban dhe për ta treguar, unë dua të ndaj dhe disa nga menut që ka të vendosura. Shikoni se sa thjesht përdoret. Ju siç edhe mund ta shikoni, i keni me emra të gjitha pjatat që mund të përdorni. Keni 17 funksione të ndryshme, unë po e ngredhe që të duken edhe pak më qartë alban, sepse është komplet në xham dhe pasqyron patjetër edhe drita. Ktu shikojmë emrat që vendosen. Mjafton të kemi vendosur në brendësi ushqimin që dëshirojmë. Të kemi mbyllur kapakun dhe me një buton ne zgjedhim menun. Çfarë do të gatuani sot? Do të gatuani oriz, do të gatuani spageti, do të gatuani peshk, do të gatuani kek, do të gatuani buk, do të përgatisni një ëmbëlsirë të lëngshme, do të piqni, do të skuqni, do të gatuani në avull, do të bëni këtu një recetë që gatuhet në mënyrë të ngadaltë me temperaturë të ulët apo në mënyrë të ngadaltë me temperaturë të lartë. Gjithçka. Të mund të është kos. E ka edhe opcione e kosit. Vetë ka jogurt, ja ku e ka këtu jogurt, pra që mund të zësh kosin. Ishni dorë nga zënja kosit në shtëpi, që mbuloni pastaj me parën e kosit, mbuloni gjithë ato me lloj-lloj batanie që ja gjeni në shtëpi. Ja, dhe bëna të zhurmën, që mos të trembet kosi. Të bëhet një gjë e tillë. Ja tek keni produktin që ja realizon kosin vet. Sa mirë shumë. Dhe kaq thjesht Alban, unë përsëris zë njëherë, është perfekte për të gjitha vajzat e reja, të cilat gatimi u duket diçka e frikshme dhe gjithmonë thjesht themi recetën që duam të shijojmë dhe merren mamat apo gjyshet tona. Është fantastike sepse ju mjafton të vendosni në brendësi ushqimin, të shtypni një buton, të zgjidhni menun e çfarë jeni duke gatuar që unë i përmenda edhe pak më lart. Patjetër, një buton tjetër që është starti, pra shtypni butonin start dhe fillon automatikisht procesi. Çfarë në kuptoj me procesin që fillon automatikisht? Minutazhi dhe temperatura merren në mënyrë automatike. Pra, që të përgatisim ato recetat e shish me ju e dini që duhen dy faktor të jenë në perfeksion. Koha e gatimit dhe temperatura e gatimit. Ne nuk duhet të lodhemi më për këtë alban, sepse vendosim ushqimin, zgjedhim menun, shtypim start dhe merret koha, temperatura në mënyrë automatike. Ju largohuni, vazhdoni vishuni, përgatisni fëmijët për shkollë, pastroni shtëpinë, shikoni një film, bëni pak muhabet, sepse gjithçka do ta bëj për ju ky shef i zgjuar që ne sjellim nga Anglia. Është gjithashtu shumë lehtë. Shumë lehtë për transport. Ja. Dhe pasaj, ju e dini që ne anglezët i duam shumë anglinë, kështu që edhe produkte pse u kemi marrë.
edhe produkte siç janë vetë mbretërore i prodhojnë. Edhe oferta është tepër popullore Alban, dhe kjo është më e bukur sepse ne sjellim produkte mbretërore po me oferta tepër ekonomike dhe popullore në mënyrë që produktet tona inovative të mos mungojnë në asnjë familje shqiptare. Ky produkt në versionin e kuq, në versionin e zi ose në versionin gri, në këtë moment ju mund ta përfitoni me këste, duke paguar vetëm 6600 lek në muaj me 3 këste. Imagjinoni sa thjesht. Jemi në shkurt Alban? E merr sot produktin dhe shkurt mars prill. Deri në fund të prillit e keni shlyer 6600 lek në muaj, nuk janë asgjë kur mendoni se po përfitoni një produkt e cila shërben edhe si tenxhere fal avujve që ka, edhe si tigan, edhe si tav patjetër përgatit edhe bukë për ju. Ku ka më mirë se sa ta përgatisësh bukën vet? Vendosni brumin në brëndësi, shtypni vetëm butonin e bukës dhe largohuni. Do të fiket automatikisht dhe do t'ju lajmëroj. Gjithashtu Alban, dua të them pse kjo produkt quhet si speciali për përgatitjen e orizit. Orizit po edhe të rizotos nëse dëshironi, sepse ka një aftësi tepër të veçantë. Në momentin që ju shtypni programin e orizit për shembull dhe largoheni, në fillim gatimi fillon me një temperaturë të lartë, pastaj temperatura fillon të ulet gradualisht derisa të bëhet absorbimi i plot i ujit që ndodhet në brëndësi. Pra, për të gjitha ato zonjat apo edhe ata zotrinë që i quajnë pilafin si një sfidë tepër të vështirë, herë na ngjitet, herë është tepër i thatë. Tani më, besojani këtë pjatë Clever Chef. Shiko tani, me që ma përmonde këtë pjesën këtu edhe e preke, çfarë është kjo? Kjo është e për interesant Alban, sepse unë pak më parë tash gatim në avull, por mund të gatuajmë edhe me presion. Nëse dëshironi një gatim të ngadalt, ku dëshironi për shembull të zbusim kockat, ku ka më mirë të provojmë atë kënaqësinë e ndarjes së mishit nga kockat fare lehtë. Fol për vete këtu. Okej, po vazhdoj. Unë adhuroj momentin kur ndahet mishi nga kockat. Unë jo, fare, po gjithsesi. Tani është tepër e thjeshtë, edhe për ata si unë, edhe për ata si ty Alban. Vendosim kockat brenda, nuk kam nevojë të kërkosh zonjës bashkëshortes të bëj këto recetat fantastike. Merri kockat, i vendos në brëndësi, pak ujë, zgjidhni programin e gatimit të ngadalt dhe mbyllim këtë kapakun këtu. A mbyll, është pse kapak ky? Ky është kapak që në momentin që rrotullohet Alban, bllokon avujt. Ua sa bukur pas ka. Pra, e ruan presionin e avujve në brëndësi. Është kaq modern dhe është deri në detaj i menduar me hollësi. Një rrotullim i thjeshtë dhe mbyllen të gjithë avujt. Pastaj në momentin që gatimi mbaron, e rrotullojmë në mënyrë të tillë dhe këtu do të dalin të gjithë avujt dhe pasi avujt të kenë dalë plotësisht dhe do të jetë sigurt hapja e kapakut, do të dëgjoni një pip pip të shkurtër i cili ju lajmëron që është gati hapja e kapakut me një buton. Do më thuash edhe për këtë çfarë është? Patjetër Alban, në momentin dua pa kamerë nga sipër nëse është e mundur për të treguar se për çfarë po flasë nga këtu duket. Ja, ka një bisht këtu. Po. Që është kështu, e tërheq dhe ja tek është. Është kjo. Ai bisht Alban të ndihmon që në momentin që gatuan në avull, të gjithë presioni apo lagështira që prodhohet, të shkarkohet aty, të kulloj aty. Pra në momentin kur ta hapim, nuk do të kemi atë situatën kur do të rrjedh ujë apo do të kemi bulza ujë dhe pa pastërti, sepse të gjitha lagështira dhe sasia e ujit të avujve që janë prodhuar do të grumbullohet pikërisht aty në kontenierin që ju pat. Bravo. Jam shumë e sigurt që po habiteni për cilësinë. Kjo është ena e përsëritur njëherë ku vendoset ushqimi, vjen në qeramik me antigërvishtje dhe e sigurt për të ruajtur temperaturën. Që do të thotë, nëse keni gatuar tani dhe pjata juaj ka mbaruar, temperatura ruhet deri në 2 orë Alban. Po nëse duam një sfidë të vështirë, ta ruajmë nxehtësinë për 24 orë. Mjafton të shtypim këtë buton i cili lexon Keep Warm dhe ai mban të ngrohtë ushqimin ton deri në 24 orë, që do të thotë receta që ju keni gatuar do të qëndrojë e ngrohtë për orë të tëra, ndërsa ky buton tjetër ju ndihmon nëse dëshironi për shembull dhe keni vendosur të gjithë ingredientët për pjatën tuaj speciale që do të gatuani, por nuk doni që ta filloni gatimin aty në atë moment, por për shembull pas 6 orëve kur vijnë fëmijët apo miqtë që keni ftuar për darkë, shtypni këtë buton, zgjidhni orarin dhe ndizet automatikisht pas 2, 4, 6 apo 24 orëve. Gjithçka kaq inteligjente Alban. Absolutisht, po thonit ju pse po shikon këtë pjesën e Clever Chef, pra që është praktikisht manuali. Në fakt po shikoja për energjinë elektrike për sa i përket pjesës së harxhimit, do thoni ju po ta mbajmë kaq gjatë se unë mendoj edhe për ju normalisht, ta mbajmë kaq gjatë të ndezur do na harxhoj energji elektrike. 220 volt është. Asgjë, sa i llamp. Sa një llamp. Asgjë. E të mendosh çmimin Alban, unë përsëris dhe njëherë në këtë moment e fitoni në një ofertë speciale, të cilën e zbuloni vetëm nëse telefononi tani në numrin që ndodhet në pjesën e poshtme. Siç jeni duke parë këtë produkt në ngjyrën tuaj të preferuar, me librin në brëndësi, lugën që ju ndihmon për përzierje, bashkë me enën e cila ju ndihmon për matje dhe patjetër enën për të gatuar në avull, në këtë moment e kemi një super çmim, meqense është hera e parë që prezantojmë. Telefononi në numrin që ndodhet në pjesën e poshtme.
Por, nëse dëshironi ta përfitoni me 3 këste, janë vetëm 3 këste, se cili nga 6600 lek të reja në muaj. Për 3 muaj e keni shlyer komplet dhe ky mrekulli do të jetë jo për 3 muaj, po për vite e vite të tëra në shtëpinë tuaj. Faleminderit Dori, gjithmonë mirësi. Mirësi dhe për mua.